duhet ta plotësoj përgjigjen time. Po, plotësoj, plotësoj për tani. Sepse është shumë e rëndësishme kjo. Gjitha rastet që kemi pasur vdekje, gjithmonë ka dhe një pikpyetje mbas këtyre rasteve. Dhe janë edhe të rinj që kanë ndruar jetë kote fundit. Nuk janë vetëm ata që pretendohet që kanë qënë smurë edhe për arsye të tjera. Dhe ka dhe një problematik tjetër që lidhet pikrisht me numrin e të shtruarve dhe numrin e atyre që janë e familjarve që kanë kërkuar testim e para dhe të gjithë të tjerve që kanë kërkuar testim. Kjo nuk është bërë publike, nuk është informacion as zyrtar, do më thënë nuk jepet kjo informacion, dhe mendoj që kjo ka qenë një ndër apele që unë kam bërë, ndoshta para, edhe para 3 javësh tek Zhej, unë e kujtoj, ka qenë një kërkesë e imja për ta bërë këtë me dije, në mënyrë që të dim saktësisht se sa nga njerëzit që kanë problematika me shëndetin, kanë apeluar për një kërkesë të tjelë. Dhe normalisht shtrimet në spital kanë ndodhur të pak me sa unë kam informacion, po informacionin e kam informal, nga komunikimi që kam me mjekët, janë bërë jo për shtrime që lidhen me COVID-19, po për arsye të tjera. Dhe një ndër shqetësime që reanimatorët në Shkodër, por edhe mjek të shërbimit parësor kanë thënë, është mungesa e një protokolli për pranimin e të gjithë atyre që shkonin në spital. Kjo ka qenë një ndër shqetësimet më të mëdha të spitalit të Shkodrës.